para një muaj nga shkolla e tyre. Por si është atmosfera në Nigeri, si po përjetohet kjo gjendje rënd dhe si po perceptohet nga të huajt që jetojnë atje? Për të diskutuar për këto tema, kemi tani në lidhje të drejtë për drejtë me Skype një nga këta të huaj, aktoren shqiptare Valbona Imami, e cila banon aktualisht në kryeqytetin Abuja të vendit. Valbona, përshëndetje. Përshëndetje, Kejda. Përshëndetje nga Abuja. Faleminderit që pranuat të bëni këtë intervistë. Ju ndodheni në Nigeri pasi bashkëshorti juaj Scott është konsulent ekonomik për USAID në vend. Na e përshkruaj pak atmosferën në vend që pas rëmbimit të vajzave që ka trazuar gjithë botën. Pikërisht, atmosfera është shumë e nderë. Jemi vërtet të trumbitur dhe të shqetësuar. Nuk ka ndodhur vetëm graditja e vajzave, e cila në fillim thuaj se u la në heshtje, u deklarua sikur ishte diçka më pak se 100 vajza, por në të njëjtën ditë ndodhi një bombardim i cili mori jetën të paktën 58 njerëzve të deklaruar në shtyp, në mos qofshin ndjeshëm më tepër. Dy javë të tjera më vonë një bombë tjetër, dhe po flasim për kryeqytetin, e cila u mori jetën 19 njerëzve të deklaruar, edhe nuk e dim se çfarë dhe kur mund të ndodhë. Pra është bërë shumë e paparashikueshme. Dhe me gjitha është rënditja si mund të ndodhë një gjë e tillë, veçanërisht për mentalitetin tonë dhe në kohën që jetojmë. Po, e vërteta është fakt se vëmendja e publikut, sidomos perëndimor, kthehet tek rreziku i organizatës terroriste Boko Haram kur ndodhi një ngjarje e tillë që është pak a shumë e pazakontë. Por në jetën e përditshme ju e përshkruat pak se sa i madh është ky rrezik. Pak më shumë hollësi për mënyrën se si e përjetojnë njerëzit në gjithë vendin në Nigeri një gjë të tillë. Dua të them së pari që nigerianët janë një popull shumë vital, shumë i dashur, njerëz shumë të bukur, kemi një marrëdhënie të mrekullueshme me ta. Dhe po të bisedosh me ta, me kolega, po njerëz që njohim nga afër, apo dhe me njerëzit e thjeshtë kur shkojmë për të blerë gjërat që na duhen, ata thonë që nuk mund të jenë nigerian këta që bëjnë monstruozitetet të tila, pra nuk e identifikojnë vetën me ata kursësi. Sa i takon situatës, kjo bë shumë ndjeshme, edhe falë fushatës Twitter, sepse deri atëherë vëmendja e, si kurse dhe e medias, ishte e zbehtë, e medias ndërkombëtare, madje edhe këtu brënda për brënda. A i sa njërësit të filluan të shqetësoheshin, apo bëndi shka qeveria, ka motive të mjaftuash me kjo qeveria, vëndit ku jetojmë tani, në këris pra, për të kërkuar këto vajza, si mund të deklarosh vetëm 100 si fillim, derisa më në fund, për shkak të vëmendjes e të fushatës Twitter, e çuditshme pra, por e vërtet ashtu, dalim që janë 300 vajza, jo, janë 270, sepse disa janë larguar, kanë arritur të shpëtojnë, për të mos përmëndur pra dy bombardime i përmënda, por gjdo dit ndodhin monstruositete në veri të Nigeris. Me qëta të duhet të them që qeveria nigeriane e ka një optimizëm. Dhe disa ditë më parë, kjo është gazeta që ata kanë publikuar, nuk e dia dalohet aty. Po, dalohet. Po, Boko Haram do të zhduket për sa dit? 90 dit? Për 90 dit. Po. Dhe kjo pra është, si ta themi, govs, prefektët e veriut, pasi Nigeria është një shtet i ndarë në 36 shtete, dhe përfaqësuesit e shteteve mblidhen veriore, mblidhen dhe shprehen kështu. Kjo në bënd të kuptojmë që vëmëndja ndërkombëtare ka ndikuar në këtë lojtë pohimi dhe ata e mikë presin shumë dimë ndërkombëtare, jashtë zakonin shumë. Por ndoshta kanë mbështetur në të disa shpresa jo reale, asit të ashtë 90 ditë, gëdi, dhe që presojmë për më të njërë në gjithësëse. Po, Valbona, du me thënë, si që përmëndet ti edhe për fushatën në media sociale, në Twitter, kjo ka pasur efekt.
a presin, në fakt kjo fushat sa është vlerësuar edhe është kritikuar me kuptimin që është fushat në vëndet e zhvilluara dhe që ndoshta nuk ka shumë efekt, ndërsa analistët tjerë kanë thënë që kjo e ka ngritur ndërgjegjësimin lidhur me këtë ngjarje, por edhe me grupin Boko Haram. Si e perceptojnë nigerianët nevojën për ndihmë nga vendet ndërkombëtare për luftën ndaj ose më saktë për përpjekjet kundër këtij grupi? Ndihma duhet vi besoj unë në disa mënyra dhe drejtime. Me gjitha to, ata duken se janë të mbështetur në forcat e veta dhe mundem të realizojnë këtë gjë, por sigurisht ndërhyrje në disa zëra, nuk e dija a janë gjëndje të artikuloj unë se qëfar, a është të drejtë që unë pikërisht të artikuloj se qëfar presin ata. Po, Valbona, por sigurisht që presin. Valbona, faleminderit shumë për perspektivën që solle në emisionin tonë. Gjithë të mirat edhe suksese. Ju falenderoj unë juve dhe të shpresojmë të gjithë kudo në botë për një botë më të mirë. Absolutisht. Faleminderit.